qendrat për kontrollin dhe për ndalimin e sëmundjeve thanë përmes një deklaratës se të gjithë udhëtarët e linjave verore që vijnë nga Mbretëria e Bashkuar duhet të testojnë negativ për koronavirusin në mënyrë që të mund të udhëtojnë ndër Shtetet e Bashkuara. Fillimisht, administrata amerikane u tha kompanive ajrore amerikane të martën se nuk planifikonte të kërkonte ndonjë test për pasagjerët që vinin nga Britania, por planet kanë ndryshuar. Vendimi pason shfaqjen e një varianti të ri shumë infektiv të koronavirusit në Britani, çfarë ka nxitur shumë vende të mbyllin kufijtë e tyre me Mbretërinë e Bashkuar. Më herët të njëjtën, kompanitë ajrore amerikane United dhe Delta thanë se po kërkonin të gjithë pasagjerëve që udhëtonin nga Mbretëria e Bashkuar drejt Shteteve të Bashkuara që të provonin se kishin rezultuar negativ për koronavirus nga një test i kryer brenda 72 orësh para nisjes. Qendrat për kontrollin dhe për ndalimin e sëmundjeve thanë se pasagjerët duhet të rezultojë negativ përmes testeve të kryera me tampon ose antigjen. CDC tha se viruset ndryshojnë përmes mutacioneve dhe analizat paraprake në Mbretërinë e Bashkuar tregojnë se varianti i ri mund të jetë rreth 70% më infektues se variantet e mëparshme. CDC theksoi se në mars presidenti Donald Trump pezulloi hyrjen e pothuajse të gjithë shtetasve të huaj që kishin qëndruar në Mbretërinë e Bashkuar gjatë 14 ditëve të fundit, duke ulur me 90% udhëtimet ajrore nga Britania për në Shtetet e Bashkuara. Sipas rregullave të reja, pasagjerët që nisen nga Britania drejt Shteteve të Bashkuara duhet t'i tregojnë kompanisë ajrore dokumentacionin me shkrim të rezultatit nga testet laboratorike. CDC tha se urdhri do të nënshkruhet të premten dhe do të hyjë në fuqi të hënën.